ne janë ndryshuar pamja. E bëm që të jetë një hapësirë jetësore më e planueshme, që të jetë edhe një hapësirë ku krijohet art më planueshëm, edhe sa faktikisht funksionojmë ndryshe. Unë kjo jam I bindur që kjo I pengoj dikën, e pengoj pikërisht njerëzit më komplekse, faktikisht adoleshentin politik Shala, I cili nuk I duron sukseset e tjerë. Jo janë pa baza, po janë fare qesharake. Një ndër akuzat është për shembull kesh menaxhim I buxhetit duke ditur që ne nuk e menaxhojmë fare buxhetin tonë, që Ministria e Kulturës faktikisht në këtë rast bën shkeljen e ligjit për teatro, nga se në ligjin për teatro thuhet që Teatri Kombëtar I Kosovës ka kodin e buxhetor dhe menaxhon mjetet e veta. Kjo s'ka ndodhur asnjëherë. Mjetet e Teatrit Kombëtar menaxhohen nga Ministria e Kulturës. Mos themi që edhe për kërkesat tona më banale, që nga letra toalete duhet të drejtohemi në formën e protokollume e Ministrisë Kulturës që na sjell. Ne faktikisht në bazë ligjore jemi të obliguar si Teatri Nacional I Kosovës që së paku të realizojmë 5 premiera. Ne I kemi realizu 5 premiera, po dy të fundit nuk është bërë fare djedhja mjetëve në Teatrin Kombëtar të Kosovës, ka mujtë tanë që neve nuk ne është bërë djedhja mjetëve, pavarësisht që nëse një mujë Ministri Shala tha që sot I keni parat në konto, faktikisht, edhe kjo ishte një mos mbajtje fjallë e radhës, kaloj një mujë djetë kjo nuk ka ndodhë, se akuzohen që ne si drejtori nuk I kemi pagu faktikisht honorarët e performuzëve artistik në Teatrin Kombëtar të Kosovës në bazë kontratave edhe në bazë të kohës që është ka qenë e përcaktuar në kontrata, mirë po ma theni ju, si ti paguim ne Ministria e Kulturës nuk I bartë parat në konton të. Kjo është dhe më thonë është një akuzë skandalozë, një akuzë përvezë. Edhe do I përdori gjitha procedurat ligjore që ofron rendi demokratik në Kosovë. Ne kemi drejt ankese, nga se jetojmë në një shoqëri demokratike, do ankohemi aty ku është vendi, sipas Ministrisë së Kulturës, pastaj edhe në Këshillin e Emërimeve apo si I thonë një zyre të tillë, pastaj edhe faleminderit për Zotit janë gjykatat ku ne duhet drejtohemi edhe që të kthehet digniteti ynë. Unë thashë do të rriqem vetëm atë ditë kur teatri faktikisht do të përngjajë me teatrë të tjera evropiane. Me këtë këshill I cili është sot faktikisht I cili pretendon se integrimet evropiane janë Belgrad, o zoti që apajtu asë njëherë, ose kemi e lantarë këshili faktikisht I cili për 200 euro mund të bëhet edhe, le të më falin, gjithë bujqit që punojnë patatën, po Halil Matoshi mund të bëhet edhe eksperti patatës dhe pestelës. Jo, Halili mund të bëhet edhe astronom, edhe ginekolog, edhe bujku me I mija, edhe gjithë gjohë se është I gjithë dishëm, faktisht për 200 euro bëhet ekspert I gjithë gjohë, po unë nuk do të isha marrë me kakofoninë e Halil Matoshit, nga se nuk do të ishte nderin tim, a është ekspert I gjithave, thashë në te isa është edhe ekspert edhe I patateve të pestovës.